Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Kemi britë tema e tretë, të cilën e sjell dietari i njohur Abdurrazak al-Badr Allahu rujt, që është tema se zemrat janë sikurse enët. Dhe në këtë temë sjell hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që transmetohet prej Ebu Inaba al-Khawlani radiallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Inna lillahi aniyatan min ahli al-ard. Të vërtetë Allahu subhanahu wa taala i ka disa anë të banorët e tokës. Wa aniyatu rabbikum qulubu ibadihi as-salihin. Dhe anët e Zotit juaj janë zemrat e robërve të tij të devotshëm. Wa habbuha ilayhi alyanuha wa araqquha. Dhe zemrat më dashura te Allah janë ato që janë më të butat dhe më delikatët. Këtë hadith e transmeton Tabaraniu në librin e tij Al-Mu'jam al-Kabir, edhe Sheikh Albani Allahu e mëshirohet thotë që është hadith hasan, pra është hadith i mirë autentik. Për shumë këtë hadith se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zemrat e robërve i përshkruan edhe i përngjason me anët. Për arsye se, siç e dim, gjendja e çdo anë është në varësi të asaj se çfarë përmban. Pa përmban hajër apo përmban sharr, siç kanë thënë edhe arabët, e kanë në fjalë thonë kullu inain billadhi fihi yandahu. Çdo anë atë që e ka mbrana e çet jashtë. Prandaj zemrat e besimtarëve të devotshëm zihen me hajër, mirësi edhe devotshmëri. Ndërsa zemrat e atyre që janë shturur po zihen prej gjunaheve, mëkateve dhe shturjes. Siç ka thonë edhe Malik ibn Dinari Allahu mëshiroft, innal abrara taghli qulubuhum bi a'malil birr. Vërtet të devotshëm zemrat e tyre zihen, vlojnë pra me veprat e devotshmërisë. Wa innal fujara taghli qulubuhum bi a'malil fujur. Kurse ata që janë shturur, zemrat e tyre zihen pra me vepra të shturjes, mëkate, gjunah kështu më radh. Wallahu yara humumahum. Dhe Allah i sheh preokupimet e dy palëve, si të devotshmëve si të mëkatarëve. E din çfarë kanë zemra, i sheh zemrat e tyre. Fanzuru humumakum yarhamukum Allah. Prandaj thot, shikoni zemrat e juaja, pra çfarë keni në zemrat e juaja, Allahu ju mëshiroft. Pra çfarë preokupimi keni në zemrat e juaja. Këtë e thërë transmeton në Abu Nuaym në Hilya. Po ashtu Abdullah ibn Malik, Allahu mëshiroft, ka thonë: Inna lillahi fil ardi aniyatan la yaqbalu minha illa as-sulba ar-raqiqa as-safi. Vërtet Allahu në tokë ka disa anë, pra në bazë hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe pi tyre i pranon vetëm ato anë që janë të çelikta, po të qëndrueshme, të buta edhe të pastra. Të kthjellta apo të pastra. Pastaj e shpjegon këta, thotë as-sulbu fi ta'ati la, janë të çelikta pra të qëndrueshme në bindjen ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ar-raqiqu 'inda dhikrillah, dhe zbutën kur e përmendin Allahun subhanahu wa taala. Po bën zemra të buta kur e bojnë dhikr e përmendin Allahun. Was-safi an-naqiyyu fi ad-daran min ad-daran, dhe janë të pastra, të lira prej njollave dhe ndyrësirave. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tha që zemrat më dashura te Allahu janë ato më të buta dhe më delikate. Për arsye se zemra kur është e butë, ato bëhet sikurse pasqyra që është e pastër. Edhe e pranon të mirën, e pranon hajrin, e pranon mirësinë, e mban brenda vetes. Për shkak të lirësisë dhe pastërtisë që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Për dallim prej zemrave që nuk janë të pastra. Ato nuk dëbërton e vërteta dhe nuk e pranojnë të vërtetën. Pra për kësaj pe kuptojnë që zemra sa më e pastër është, vërtetën e pranon më shumë. Sa më e ndytur që është, sa më e papastër që është, domthonë e refuzon të vërtetën më shumë. Pastaj lëvizjet e gjuhës janë ato që tregojnë që sa më lart se çfarë ka njeriu në zemër. Qoftë hajër apo sharr, qoftë mirë apo të keqe. Siç thot Allahu për munafiqët, për hipokritët, wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Po i thot pejgamberi sa ti do t'i njohësh ata përmes fjalëve të tyre. Përmes asaj që fjalë që i dredhojnë ata. I kupton se kush është pi munafikave. Po patjetër që gjuhët e shfaqin dhe tregojnë atë çfarë njeri ose njerëzit kanë në zemrat e tyre. Po shkarjet e gjuhës
e tregojnë çfarë njeriu përmban në zemrën e tij. Nga se siç është në fjalë, po që e thonë dietarët, gjuhët janë lugët apo garuzhdat e zemrës. Pra përmes gjuhëve shfaqet ajo që njeriu që thamë e ka në zemër, qoftë hajër apo sharr. Dhe Yahya ibn Muadh Allahu mëshiroft thot: El kulubu kel kuduri fi sudur, taglif bima fiha wa magharifuha alsinatuha. Zemrat janë sikur tenxherët në krahërorët e njerëzve. Thot edhe ashtu qysh zihen tenxherët, vlojnë, që ashtu thot vlojnë edhe këto zemra që janë në krahërorët e njerëzve. Po zihen me atë që përmbajnë mbrana vetes. Pastaj thot gjuhët janë ato që lugët që i nxjerrin pra që është në zemrat e njerëzve. Prandaj thot pritë njeriu derisa të flet. Kur të flet thot e din se çfarë ka në zemër. Pra gjuha e tij e nxjerr ato që ai ka në zemrën e tij. Qoftë ajo gjë qoftë që është nëse është e ëmbël, pra ka shije në ëmbël apo tillt, apo nëse është e shishme apo e njelmt. Po fjala gjuhët e tij, pra ose fjalët e tij tregojnë se çfarë përmban zemra e tij. Prandaj thot gjuha e tij pra na nxjerr neve dhe na tregon shijen e zemrës së tij, çfarë përmban ai në zemrën e tij. Dhe Ibn al-Qayyim Allahu mëshiroft në librin e tij Smundja e ilaçe e përmend këtu. Thot pra ashtu qysh ti e shijon me gjuhën tënde ushqimin që është në tenxhere, edhe përmes këtij shijimi po ti e kupton realitetin e atij ushqimi ose çfarë shije ka. Thot njëjtë është edhe që ti e shijon pra atë që është në zemrën e tjetrit në bazë të asaj që ai nxjerr me gjuhën e tij, mos fjalët e tij që i shqipton me gjuhën e tij. Kështu thot ti e shijon edhe din pa se çfarë shije ka ai në zemrën e tij. Njëjtë sikur pra kur e shijon me gjuhën tënde atë që është duke u zier ose ushqimin që është duke përgatitur në tenxhere. Pastaj vazhdon thot, sa i përket butësisë dhe delikatesës së zemrave, thot kjo konsiderohet si një shenjë e saktë që tregon për shëndetin e zemrës. Po që zemra e njeriu është e shëndosh edhe është e pastër. Edhe pse thot kjo është një gjë e fshehtë që nuk shihet me sy. Dhe këtë gjë thot e sheh dhe din vetëm ai i cili është i gjithdijshëm, pra e din se çfarë ka në krahërorët e gjoksat e njerëzve në zemrat e tyre, pra Allahu subhanahu wa taala. Mirë po thot janë disa shenja të dukshme që na tregojnë për shëndetin e zemrës, pra që zemra e personit është e shëndosh dhe është e pastër. Edhe pse thot ekzistenca e këtyre shenjave ose dija që ka njeriu për këto shenja, qoftë për veten e tij ose për dikon tjetër, nuk do të më qenë pra shkak që ai me lavdru veten e tij ose me konsideru veten si i mirë. Pra arsye se Allah thot fala tuzaku anfusakum, mos e pastroni, mos e lavdroni veten e juaj. Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah din më së miri kush është më i devotshëm. Mirë po thot këto konsiderohen si shenja, si prova, si dëshmi që tregojnë për shëndetin e zemrës, pra që zemra është e pastër dhe shëndosh. Prandaj nëse njeriu thotë e gjen këto shenja të vetja të tij ose në zemrën e tij, thotë le ta falenderoj Allahun shumë, le ta bëj hamd Allahun shumë dhe le të mundohet shumë që me i rujt këto. Mos me lënë me hub edhe me ik. Pra le ta lut Allahun që me forcun këtë rrugë. Dhe për shenjave më të spikatura, më të dukshme që tregojnë që zemra është e shëndosh, siç e përmendën Qayyim Allahu mëshiroft në librin tjetër tash Ighathatul Lahfan, janë 6 shenja. E para është përmendja e Allahut subhanahu wa taala. Kur njeriu e përmend shumë Allahun subhanahu wa taala, është i vazhdueshëm në dhikrin përmendjen e Allahut subhanahu wa taala. Pra kur nuk lodhet, kur nuk mërzitet dhe nuk e ndërpren dhikrin përmendjen e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është shenjë që zemra e këtij personi, këtij muslimani besimtar është zemra e pastër dhe shëndosh. Allah subhanahu wa taala kur i përmend besimtarët e mirë dhe devotshëm, surën Al Imran thot: "Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Janë ata që e përmendin Allahun në këmbë, kur janë ulur dhe kur janë shtrirë. Po çdo gjendje e përmendin Allahun. Po ashtu në surën Ahzab thot: "Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira." O ju që keni besuar, kujtojeni Allahun, përmendni Allahun shpesh. Dërsa në surën Ahzab në ajet tjetër thot, kur i përmend tiparet, cilësitë e besimtarëve dhe besimtarëve, të cilat kanë marrë falje dhe shpërblim të madh te Allahu,
Një prej këtyre cilësive që e përmend thotë wadhakirin Allaha kathiran wadhakirat. Janë ata që e përmendin, pa ata muslimanët ose besimtarët që e përmendin Allahun shumë. Dhe të përmendja Allahut, të dhikri Allahu subhanahu wa taala hyn edhe mësimi i dijes fetare, pra më mësu për dijen fetare dhe më jam mësu tjerëve. Pra tash ne që kemi orë këtu me fol për fenë Allahut, gjatë gjithë kohës jemi duke përmend Allahun, duke bërë dhikr Allahut subhanahu wa taala. Po kjo është për dhikrit përmendjes të Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu që njeriu më mundu sa më shumë me kuptu me pas fik, me kuptu fenë Allahut subhanahu wa taala. Kjo është për dhikrit të Allahut subhanahu wa taala, madje kjo është me lartësu shumë emrin e Allahut subhanahu wa taala dhe përmendjen dhikrin e tij. Siç ka ardhur në hadithin që transmetohet te Tirmidhiu dhe Sheikh Albani thotë është hadith hasan, pra hadith i mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë idha marartum bi riyadil janna farta'u. Kur të kaloni afër kopshtave të xhenetit, atëherë hyni aty edhe hani prej këtyre kopshtave, ushqeni, pini prej këtyre kopshtave kështu më radh. Sahabët e kanë pyetur çka janë kopshtet e xhenetit, ka thonë hilak wa dhikr. Janë mejliset, ndajat ku përmendet Allahu subhanahu wa taala. Po ku mësohet dija e fesë, ku sqarohet halal dhe harami, çka është e lejuar, çka është e ndaluar. Po sqarohen dispozitat fetare, ku njerëz shtojnë njohurinë diturinë e tyre rreth Zotit të tyre, rreth Allahut subhanahu wa taala, rreth emrave dhe cilësive të tij. Po i mësojnë urdhat e Allahut dhe ndalesat e tij. Këto pra janë kopshtet e xhenetit. Por arsye se pra atë që prezanton këto dersën, këto ligjërata, këto mbështjellëse dijes, pra e arrin qetësinë dhe prejen shpirtërore, sikur pra afërsisht sikur banorët e xhenetit, të cilët pra arrin kënaqësinë kur hyn në xhenet. Shenja e dytë është që tregon për që zemra është e shëndosh, ose kjo zemër ndin dhimbje kur ati ik wirdi. Po wirdi është për qëllim për shembull namazi i natës, apo një pjesë që e ka caktuar me lexuar Kur'anit gjatë ditës apo gjatë natës. Edhe ngjajshëm me këto, pra, ose një dhikr i caktuar që e bën pra rregullisht. Nëse i kjo në një prej ditëve, atëra i vun, do hon zemra ti ndin dhimbje. Do hon ndin dhimbje më shumë se sa ai lakmitari i cili e lakmon pasurinë kur i ik fitimi i pasurisë së tij ose një tregtie në biznesi. Po ndin dhimbje më të madhe se saj, për arsye se adhurimin cilën është ajo, cilën e kryen ai, qoftë namazin natës apo çfarë leximi i Kuranit apo dhikr, është shumë më madhështor, edhe fitimi është shumë më i madh se sa kuptohet fitimet që i kanë këta prej pasurive të saj bote. Shenja e tretë është lakmia e tij ose kooperacia e tij sa i përket kohës. Po tregon lakmi të madhe edhe kooperaci të madhe në kohën e tij, pra nuk e lejon që koha e tij mi hum kot. Nuk e lën që koha e tij mi shku pra hoç pa përfituar diçka. Për arsye se besimtari me zemër të shëndosh dhe të pastër e din se gjitha dobit e tij, pra të kësaj bote dhe botës tjetër, burojnë prej rujtjes së kohës. Po aq sa e ruan kohën, aq kemi përfitu, e kemi pas të mira. E nëse hub kohën, të ndën pra në gjërat kota të padobishme, atër kanë me të humbe dhe dobit dhe interesat e tua. Edhe ajo që realiteti që gjithë e dim, është se ajo pjesë e kohës që humo nuk kthehet. Nuk mundu me arrit me kthy atë kohë. Për këtë arsye kanë ardhur hadithe shumë të sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilat na nxisin, po na inkurajojnë që me rujt, me shfrytzu shumë kohën, sidomos kohën e rinis, kur njeriu është i ri para se më marr pleshria. Po që kanë ardhur hadithe që njeriu komo pyet specifikisht për rinin e tij çush e ka kalu. Po kanë ardhur hadithe shumë të cilat na paralajmërojnë dhe tërheqin vërtetën që mos me humb kohën. Për arsye se çush tham, pra dobit e besimtarit realizohen vetëm duke ruajtur kohën e tij, duke qenë i kujdesshëm ndaj kohës së tij. Dhe prandaj prej shenjave që tregojnë për zemrën e shëndosh të njeriu është që ai tregohet koprac. Po çush e shën një njeri që është koprac me pasurinë e tij, ti tregon koprac me kohën tënde. Mos e lejo pra që koha jote me të humb edhe me të shku kot pa kurfar dobie. Aq më pak Allah na rujt me leju që koha jote me të shku në haram edhe në gjunohe, në mëkate. Me kalu kohën për shembull duke bërë gibet, duke përguju dikon, ose duke bërë të fjalë, duke bërë ndëmime, apo duke nënçmu tjetrin, duke u tallë me ta, kështu me radhë. Allah na rujt për këtyre gjunoheve. Shenja katërt është që tregon për zemrën e pastër të shëndosh, është se njeriu ka vetëm një preokupim. E që është
do shqetësimi i preokupimit të tij është në raport me Allahun subhanahu wa taala, për hir të Allahut. Po gjitha preokupimet e tij i drejton ka Allahu subhanahu wa taala, edhe i braktis gjëra të tjera. Siç ka në hadithin që transmetohet te Musnedi Imam Ahmedit prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë: "Men kana hammuhu al-akhirah jama'a Allahu shamlahu." Ai që synimi i tij është bota tjetër, Allahu ja të bën të gjitha mendimet. Pra në kelan që mendja e tij me kanë shpërndarme në për preokupime dhe shqetësime të tjera. Nga sa e ka vetëm një qëllim, një synim për bota tjetër, Allahu po ja mbledh dhe ja të bën të gjitha mendimet e tij. Muja'ala ghinahu fi qalbi, dhe vendos pasurinë në zemrën e tij. Pra nëse ka pak pi pasurisë së bota, është i kënaqur. Sa është e ka pasurinë në zemrën e tij. Wa atathu dunya wa hiya raghima, dhe ka marrë koha që dunjaja ka marrë atij në nështruar, e përulur para tij. Nga se synimi i tij ka qenë bota tjetër, Allahu ja jep edhe hisën e tij për kësaj bote. Shenja 5 është që tregon për zemrën e shëndosh, është që njeriu gjithmonë i kushton rëndësi me i përmisu veprat e tij, fjalët e tij, edhe qëllimet, synimet e tij, me qenë bazuara në ikhlas, po sinqerisht për Allahun subhanahu wa taala. Po mundohet që gjitha fjalët e tij, veprat e tij dhe qëllimet e tij me qenë të sinqerta, të pastra, të kulluara vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Po me këto trijat, pra veprat, fjalët edhe qëllimet, mos me synu, mos me dëshiruar askën tjetër përveç se fytyrën Allahu subhanahu wa taala, pra me pa në botën tjetër. Shenja 5 është që e madhëron namazin, po e lartëson faljen e namazit. E din edhe një pozitën e lartë saj të namazit që e ka në fe. Dhe i kushton rëndësi, po kujdes të madh namazit. Po kur vjen namazi dhe hyn koha namazit, ai gjen qetësi dhe prejje shpirtërore. Edhe kthehet te Allahu subhanahu wa taala në mënyrën më të mirë. Pastaj kur hyn në namaz, aty e gjen pra që thamat qetësinë, rahatin, kënaqësinë, edhe që ka thonë pejgamberi pra prehen apo kënaqësinë e syve të tij dhe lumturinë e zemrës së tij. Po kjo është shenja 6 që tregon për zemrën e shëndosh. Po pejgamberi i ka thonë Bilalit: "Erihna bis salati ya Bilal." Na qetëso përmes namazit o Bilal. Po pejgamberi namazin e ka pas qetësi shpirtërore. Po ashtu ka thonë hadithin tjetër, që transmetohet e Imam Ahmedi, thotë: "Ju'ilat qurratu 'aini fi s-salah." Mua më është bërë kënaqësia syve të mi në namaz. Pra hyn në namaz me zemër për ulur, të kthyer ka Allahu subhanahu wa taala, i nështruar para tij. Po gjithë ato çështje të dunjos, punë që i ka, angazhimet, preokupimet, brengat, namaz largohen pi zemrës së tij. Po është kthyer me gjithë qenin e tij ka Allahu subhanahu wa taala kur hyn në namaz. Pra adhuron Allahu subhanahu wa taala, Zotin e tij dhe kujdestarin e tij, pra mbrojtësin e tij, i qetë dhe i përulur, i nështruar para tij. Po ka dallim mes atij i cili e fal namazin edhe gjatë namazit e arrin qetësinë, prehjen edhe lumturinë e zemrës, gëzimin e zemrës, harrinë e zemrës. Po që namazi i tij që thon bëhet kënaqësi e syve të tij edhe qetësi për mendjen e tij. Po e gjen paqen e mendjes në namaz. Po ka dallim mes këtij personi dhe mes atij i cili e fal namazin duke pas gjithmonë një lloj brengë, një lloj shqetësimi, edhe dëshiron që sa më shpejt pra me heq qafe namazin, me kry pra si detyrë, si obligim. Për këtë arsye pra i pari kur të hyn namaz i vjen shtirë me dal prej namazit, i vjen rënd me dal prej namazit. Po kur përfundon namazi ai përjeton pra si diçka që është e rënd për shpirtin dhe zemrën e tij. Nga se po del prej një vendi që ai e ka gjetë lumturinë, e ka gjetë kënaqësinë, edhe prehjen shpirtërore, po qetësinë e mendjes. Prandaj edhe janë shtirë me dal prej namazit. Ka dallim mes këtij personi. Po ky mes tij dhe atij tjetër, po ky i pari shpreson që mos zgjat më shumë namazin. Por dallim pikë këtij dytit, i cili kur përfundon namazi gëzohet. Gëzohet se u kry namaz dhe po dal prej namazit, po sikur që shtan pe het qafën një barë që e ka pas mbi supet të tij. Prandaj ne do të namazin ton ta kem ose ta shohim me syrin e peshojës. Unë peshoj e përditshme
me cilën ne e peshojmë veten tonë. Po kur vjen koha e namazit, cila është gjendja jonë në raport me namazin? Cila është gjendja e zemrës tonë në raport me këtë namaz që po e falim? Apo bëhet namazi për qetësi edhe e zemrave tona, kënaqësi e syve tonë dhe prej e shpirtit, apo e konsiderojmë vetëm si një barkë, si një ngarkesë që hymë në të, do thonë, me gjitha ato prekupimet, angazhimet e kësaj bote edhe po shpresojmë që sa më shpejt me dalë prej tij dhe me heq qafe. Para Ibn al-Qayyim Allahu mshoft kur flet rreth kësaj, thotë qëllimi është se kur po thotë pejgamberi që mua më është bërë namazi pra kënaqësi e syve, thotë kënaqësia e syve është një pozitë në nivel më i lartë se sa thjesht dashuria, me dash një gjë. Po kënaqësia e syve është nivel më i lartë i dashurisë, se sa dashuria thjesht. Prandaj thotë namazi është kënaqësia e syve për ata që e dojnë Allahun subhanahu wa taala në jetën e kësaj bote. Pra nga se në namaz thotë njeriu bën bisedë me atë që po çush tham kënaqësia e syve, qetësia e zemrës, prehja shpirtërore nuk arrihet vetëm se duke u kthyr tek ai. Po bën bisedë me Allahun subhanahu wa taala. Prandaj thotë përjetimi i kënaqësisë arrihet vetëm përmes përmendjes të Allahut, në shtrimet edhe për uljes edhe afrimet e Allah tek Allahu subhanahu wa taala me adhurim dhe me dhikr. Sidomos thotë kur njeriu është në gjendjen e sejdës, në pozicionin e sejdës. Pasi që dim ka një hadith pra që njeriu në këtë pozicion është më afër me Zotin e tij, me Allahun subhanahu wa taala. Pastaj thotë vazhdoni me Ibn thotë në këtë kuptim ka ardhur fjala e pejgamberit sa më thotë o Bilal na qetëso me namaz. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ditë që edhe ja ka mësuar pra umetet e tij që rahatia arrihet në namaz, qetësia arrihet në namaz. Po ashtu i ka treguar umetet e tij që kënaqësia e syve të tij Allah subhanahu wa taala ka bërë që këtë kënaqësi të syve pas namazit. Sot krahasoje fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se këto dy hadithe të përjashton me atë i cili thot u falum edhe u rahatum pi namaz. Pra e heqëm qafën namaz. Andaj thot ai që e don Allahun subhanahu wa taala, po gjithmonë, po kjo është gjithashtu edhe një peshore që shpe përmend këto Ibn al-Qayyim që tregon se sa njeriu e don Allahun. Po ai që don Allahun vërtet, është i vërtet edhe i sinqert në dashurinë ndaj Allahut, atëherë thot ai e gjen rahatin, qetësinë dhe kënaqësinë e syve në namaz. Ndërsa ai që është i shkujdesur, atëherë thot ai nuk arrin s'ka hisën e këto gjëra. Po namazi aty i bëhet i rënd, i bëhet i vështirë. Pra thot kur e fal namazin e fal sikur më qenë në gaca, në prush. Po derisa dal prej namazit ose të heq qafën namaz. Po këtë arsye thot për këtë person namazi më i dashur ai që është ai që falet sa më shpejt. Po nga sa ai thot nuk përjeton kur fal kënaqësi të syve në këtë namaz. Po kur fal prehje. Edhe zemra e tij thot nuk përjeton pra qetësinë dhe rahatin. Prandaj thot njeriu kur i gëzohen sytë e tij me një gjë, edhe qetësohet zemra e tij, po gjen qetësi dhe prehje zemra e tij me atë gjë, atëherë thot kjo është gjëja më e rëndë që ai i vije kur do të mundo prej asaj gjë. S'ka më të rëndë për to se sa mundo prej asaj gjë. Ndërsa ai që ka zemrën e zbrazur prej Allahut, dashurisë ndaj Allahut edhe botës tjetër, pra që është i sprovuar me dashurinë ndaj kësaj bote. Atëherë thot ai e gjon shumë të vështirë dhe të rëndë namazin. Edhe gjëja më e urryer për të është nëse zgjatet namazi. Edhe pse thot ai nuk është i angazhuar, po është i lirë, ka kohë lirë, ka gëzon shëndet mirë, nuk ka pra angazhime të shumta. Dhe për gjërave, pastaj vazhdon këtu Ibn Qayyim përmend thot për gjërave që duhet mi ditë është se nëse dëshirojmë ne që namazi mu bë po gëzim edhe kënaqësi e syve tonë, edhe qetësi dhe prehje e zemrave tona, thot namazi është i këtillë se i bën bashk 6 pamje ose 6 shikime, 6 perceptime është fjala e zemrës. E para është ikhlasi, sinqeriteti. Po ai që të shtyn ty, që të motivon ty për me fal namaz është dëshira jote që e ki për Allahun, synimit, pra qëllimet që e ki për Allahun subhanallahu. Dashuria që e ki ndaj tij. Edhe synimit që me arrit kënaqësinë e Allahut subhanallahu, mu afru taj, me fitu dashurinë e Allahut subhanallahu. Po e fal namazin nga se po e bën
me njëjtin qëllimin që po e kryen urdhën e Allahut subhanahu. Po mos tjetë falja namazit ose motivi për falja namazit ndonjë prej interesave të kësaj bote. Po gjithmonë njeriu hyn në namaz me dëshirën, qëllimin edhe synimin që është më lart me ftyrën e Allahut subhanahu në xhenet, Allahu i cili është më i larti, me dashurisë që e ka ndaj Allahut, frikën që e ka prej tij, prej dënimit të tij dhe shpresën që e ka në faljen edhe shpërblimin e Allahut subhanahu. Në këtë qëllim besimtari e fal namaz. Shikimi apo perceptimi i dytë është vërtetësia edhe çeltërsia. Po njeriu kur hyn namaz me zbraz zemrën e tij, është më lart për çdo kujt tjetër, për çdo gjë tjetër kësaj bote përveç Allahut subhanahu. Po ashtu me dhon mundin e tij, maksimumin e tij që në këtë namaz më kthy komplet tërësisht te Allahu subhanahu. Ka Allahu. Po me tubu me mbledh zemrën e tij edhe me kthy ka Allahu subhanahu. Po ke zemra e tij me qenë përqendruar vetëm namaz. Dhe pastaj me fal namazin në formën më të plot edhe më të mirë, më të bukur. Qoftë me të jashtme të tij, qoftë me të brendshme në tij. Për arsye se thot namazi ka këtu dy pjesë, ka pjesën e jashtme dhe pjesën e brendshme. Pjesa e jashtme siç e dimë janë këto veprimet e jashtme që i bëjmë, dhikret, fjalët që i thonë gjatë namazit, që dëgjohen dhe ndërsa pjesa e brendshme e namazit thot është për ulja namaz, për ulësia. Pastaj ndjenja që je në mbikëqyrjen kontrollin e Allahut subhanahu. Edhe e tham me zbraz zemrën tonë për çdo kujt tjetër përveç Allahut subhanahu. Edhe më kthy ka Allahu, me kthy zemrën tonë tër zemrën tonë ka Allahu subhanahu. Po mos më pa zemrën tonë në gjatë namazit vend ose hiset dikush tjetër përveç Allahut subhanahu. Po në gjatë namazit zemra jote mos më kthyet dikush tjetër përveç Allahut subhanahu. Kjo është njëjtë sikurse pozita që e ka shpirti ndaj trupit. Po kjo pjesa e brendshme e namazit është sikurse pozita që e ka shpirti ndaj trupit. Kurse veprimet e jashtme janë thotë sikurse trupi. Prandaj thotë trupi nëse nuk ka shpirt, atëherë është në kufum. Po njëjtë është edhe namazi nëse bëhet vetëm me pjesën e jashtme dhe nuk bëhet me pjesën e brendshme. Po është sikurse në trup pa shpirt. Shikimi i tretë ose perceptimi i tretë është pasimi. Po qëllimi është me pasu dhe me ndjek pejgamberin, po më mundu që gjatë namazit më mundu maksimalisht që me pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po më fal ashtu që u fal pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do thotë më shmang dhe më largu ato gjëra që njerëzit kanë shpik. Pi bidateve, risive që i kanë shpik në fenë Allahut, këtë rast sa i përket namazit, qoftë nëse kanë shtu diçka ose kanë paksu ose kanë sjell gjendje të reja që cilat nuk janë transmetuar pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam as pe dikujt prej sahabëve. Dhe shikimi i katërt, që do të më pas zemra, ai perceptimi ose shikimi i katërt, vështrimi që do të më pas zemra gjatë namazit është ihsani. Po ihsani është përkryrja e namazit ose adhurimit. Mirë, po ne këto jemi duke folur për namaz. E kjo është ajo që e tha më lart njeriu me zemrën e tij, me adhuru Allahun sikur po e sheh. Po me ditë që Allahu subhanahu wa taala ka përpara tij dhe sikur po e sheh, ndjenjë që është nën mbikëqyrjen, nën kontrollin e Allahut subhanahu wa taala. Thotë që ky shikim i zemrës buron prej imanit të plotë që ka njeriu në Allahun edhe në emrat edhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Po njeriu thotë e fal namazin sikur po e sheh Allahun subhanahu wa taala që është mbi shtatçi, i lartësuar mbi arshën e tij. Dhe prej atje po flet edhe po jep urnë edhe ndalesa. Po i rregullon edhe drejton çështjet e krijesave. Po pi atje po zbresin urnët e Allahut subhanahu wa taala dhe disa gjëra tjera po ngriten taj, pi vepra të robëve kështu më radh. Po se thotë sikur po e sheh që Allahu po i ekspozohen veprat e robërve, adhurimet e tyre, veprat e mira, po gjithashtu edhe shpirtat që ja u merr njerëzve, po që shkojnë te Allahu subhanahu wa taala, shpirtat e besimtarëve të mirë. Këto thotë njeriu i shikon, i sheh, i vështron me zemrën e tij. Po ashtu thotë i sheh me zemrën e tij dhe emrat e cilësitë të Allahut, po kuptimet e domethëniet e tyre dhe gjurmët e tyre. Po me zemrën e tij e sheh në Allah i cili është Qayyum, që mban gjithçka. Është Hayy, që është i përhershëm. Është Basir, është gjithshikuesi, Aziz i plot fuqishëm, Hakim i urtë dhe gjykatësi, që jep urnë edhe ndalon.
disa i don, disa i urrejn për krijesave, me disa është i kënaqur, me disa është i zemëruar. Vepron çfarë dëshiron me vullnetin e tij, edhe gjykon çfarë dëshiron pra Allahu subhanahu wa taala. Edhe pra këtë këto thot njeriu është me zemrën e tij që Allahu, edhe pse është mbi arshin e tij, ati nuk i fshihet asgjë për veprave të robërve të tij, as për fjalëve, as për brendësisë së tyre, po çfarë kanë në zemra. Madje Allah subhanahu wa taala din edhe shikimin që e bën njeriu vjedhur azi, në gjërat që janë ndaluar. Edhe që është amë din edhe të çka njeriu fshehin në gjoksën e tij po në zemrën e tij. Po në këtë mënyrë me fal namazin, po me ditë që Allah po të po dëgjon, e din çfarë kin zemrën kështu më radh. Prandaj thotë që ky receptimi apo shikimi i ihsanit, i përkryerjes së veprës ose namazit është origjina dhe baza e gjitha veprave të zemrës, adhurimeve të zemrës. Ka se nëse njeriu arrin çet nivel të imanit, atëherë thotë kjo pash më shumë komesill që njeriu me pas turp ndaj Allahut, me madhru Allahun subhanahu wa taala, me respektu, po me pas dro ndaj Allahut subhanahu wa taala, po gjithashtu njëkohësisht edhe me dashur Allahun. Më kthy te Allahu subhanahu wa taala, më mbështet vetëm atij, më ju nështruar dhe më ju përul vetëm Allahu subhanahu wa taala. Dhe në këtë mënyrë po thotë te njeriu ndërpritën dhe shkputën të gjitha vezveset, të gjitha cytjet që i kanë zemrën në mendjen e tij, të bisedat e mbrëmshme që i kanë gjatë namazit, edhe arrin me të bu zemrën edhe pra synimin dhe qëllimin e tij vetëm edhe më i përkushtuar vetëm Allahut namaz. Dhe shikimi i pestë ose perceptimi i pestë është ajo që arabisht quhet el-minna. Me pa që Allah të ka begatu, të ka dhënë mirësi që ta ka mundësu mu falë. Pra Allah është ai i cili ta ka dhënë këtë mirësi, po që ta ka mësuar ti me qëndru në këtë vend, me qëndru para ti namaz. Të ka bërë të denj me qenë pra njeri i cili i del përpara Allahut subhanahu wa taala namaz dhe flet me to, bisedon me to. Allah është ai i cili të ka dhënë, të ka inspiruar dhe të ka frymëzuar që zemra jote dhe trupi jot me qenë në shërbim të tij. Sikur mos ishin Allah subhanahu wa taala asnjë prej këtyre ose suksesi prej Allahut dhe begatia Allahut asnjë prej këtyre nuk kishin ndodhur. Allah subhanahu wa taala surën Hujurat thot: "Yamununa alayka an aslamu." Ata po ta përmendin ty si favor që kanë hyrë në Islam. "Qul la tamunnu alayya islamakum." Thuaj atyre mos e përmendni Islamin, por që keni hyrë në Islam si favor ndaj meje. "Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin." Allah është ai i cili ju ka begatuar ju, e ka dhënë mirësi, nimet kur ju ka udhëzuar në iman, nëse jeni të sinqert në ato që thoni. Po është begati, mirësi prej Allahut që Allah të ka udhëzuar ty. Pra Allah është ai i cili muslimanin ka bëu musliman. Namazfalësin e ka bëu të ktill me fal namaz. Siç thot Ibrahim alayhis salam: "Rabbana waj'alna muslimin laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak." Allah na bëj neve musliman, po që dorëzohemi ty, ne shtrohemi ty. Dhe për pasardhësve ton bëjnë një ummet që janë musliman, po që të nështrohen edhe dorëzohen ty. Po ashtu në lutjen tjetër që ka thonë Ibrahimi, pasi që ka thonë surën Ibrahim: "Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati." O Allah, më bëj mua që gjithmonë ta fal namazin, edhe bëj edhe pasardhësit e mi që gjithmonë ta fal namazin. Po e gjithë e mira, begatia, mirësia kthehet edhe i takon vetëm Allahu subhanahu wa taala vetëm. Ai është i cili e bën njeriu po mi zbatuar në atë Allahu subhanahu wa taala, me qenë i nështruar edhe i bindur ndaj Allahu subhanahu wa taala. Edhe kjo është për mirësive edhe nimete më të mëdha që Allah subhanahu wa taala jep njeriu. Edhe pra pamja ose shikimi i gjashtë dhe i fundit është me pa njeriu gjithmonë po me zemrën e tij me pa që është i mangët në raport me Allahun, ka mangësi. Pra sado që njeriu mundohet me zbatuar në atë Allah, sado njeriu që mundohet pra e jep maksimumin e tij që me fal namazin në mënyrën më të plotë, prap ka me qenë i mangët këtë aspekt. Prap do ka me pas mangësi. Për arsye se haku drejt Allah subhanahu wa taala është më e madhe. Allah subhanahu wa taala është më madhështor, më i madh se sa ti pra me plotsu ose me përmbush hakun ndaj tij. Prandaj që adhurimi ose vepra që vjen karshi përballë hakut të Allahut subhanahu wa taala, pra ndërshtrimi ndaj Allahut, robëria ndaj Allahut që do të më pas besimtari, është shumë më e madhe se sa kjo që ti po kryen këtë rast kur po e fal këtë namaz. Po në plotësimi drejtës Allahut është shumë më i madh, pra namazi që e fal dhe gjitha namazet e tua dhe veprat e tua që janë të mira është e pamundur domethënë që ti me plotësu drejtën e Allahut subhanahu wa taala.
Për arsye se madhështia e Allahut subhanahu wa taala kërkon një ubudie, pra një nështrim, robrim ndaj Allahut subhanahu wa taala që është në përputhje me ta, që i përshtatet. E ne kur nuk mundu me arrit me vepru maksimumin nëse atë që kërkohet me neve për me plotësu drejtën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe pse këto Sheikh Abdul Razzaku nuk e përmend mirë, por ka ardhur e therr pe Amr ibn Asit dhe disa prej sahabëve tjerë radiallahu anhum që siç e dinë pa melekët nuk e shohin Allahun. Edhe adhurojnë Allahun pa ndërprer, pa prer. Pe që ka kriju Allahu subhanahu wa taala ka melek që janë në sejdë, tjerë ka që janë në ruku, tjerë ka që qëndrojnë kam. Dhe kur ndodh dita e kiametit, Allah ja mëson me pata. Dhe kur e shohin Allahun thonë subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik. I lartësuar ja Allah s'kena adhuruar që meriton ti. Ka se Allah subhanahu wa taala është shumë madhështor, shumë i përkryer, i bukur, absolut që është e pamundur pa që njeriu me adhuru Allahun që meriton ai. Andaj në fund e lutem Allahun subhanahu wa taala që gjithëve të na ndihmoj që me përmend Allahun, me falendëruar dhe me adhuru Allahun ashtu siç mos mirë të pasish Allah subhanahu wa taala dëshiron për neve dhe mi përmesu gjitha çështjet tona. Allah subhanahu wa taala dhe më mirë, Allahu alem. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.